Gal, të jetë i investuar me Imamoglu-n si një kaltro e brenda opozitës dhe kjo i jep konfidencë Erdoganit që shkon edhe në zgjedhjet e ardhshme me një opozitë të dobët dhe të coptuar se mua më trëmb kjo konfidencë Ermalit me fjalë. Që s'është opozita gati. Po, ja ta xhim sot. A ka kaltro e brenda apo jo? Opozita nuk është gati. Opozita nuk është gati, por duhet të them dy gjëra. Kjo e CHP-ja, partia Ataturk që ka qenë, nuk ka pas një përfaqësi shumë të ngushtë në popullin turk, në elektoratin turk, dhe kur nuk ka kaluar 25-en, i vetmi lider për 10 vite me radhje arriti që ta demokratizoj partinë. Nga një parti ultra komuniste, si që quaj në Turqin vet, e o bëhë një parti që mojë në vatërën e sajtë të mbuluarën, të zbluarën, LGBT, të mëstymanë, kurdit, të gjithë i mojë mrena, dhe kjo bëhë një demokraci dhe këtu e pa u Erdogani që po vjenë rreziku të kaj, dhe bëhë të pa mundurën dhe arriti që atë të largojë. Dhe sa i vetëmi herë, e vetëmi herë që doli një rival Erdoganit, ishte Kemal Kılıçdaroğlu, dhe Kemal Kılıçdaroğlu atë me özgyrën e me të tjere, se çfarë bëret mbrenda partijet, dhe më thanë kreshnik, se si mluhen të lojë mbrenda partijet, a i hiku të shikush dhe tjetë rivali i Erdoganit, dhe tjetë e Kremlin Mamollë, nuk dhe tjetë e Kremlin Mamollë, shumë mica e mendimeve të pas tyre zgjedhjeve, bazohen të fjalimi i kryetarit të bashkisë metropolitane të Ankaras, të krye qytet Mansur Yavaş, që foli tamam si me qenë që pas 3-4 muajve ne po shkojmë në zgjedhje për president, ai foli që me atë kuptimin që tash unë jam i zoti i shtëpisë, këtu është Erdogani dhe unë jam rivali i tina. Këtu shpreh ai, kurse mund të jetë një tjetër, kjo do të shohim, domethënë, për këtë zgjedhje, rezultati i zgjedhjeve e ka ndihmuar Erdoganin, edhe pse i ka humbë të gjitha bashkitë kryesore të Turqisë, e ka ndihmuar sepse në Turqi më së pas protestë kundër çmimeve, inflacioneve, kredite, të mëllaja, gjitha të problemet të mëllaja që ka Turqia, ka ndihmuar Erdoganin dhe të japi shumë frymë Erdoganit për 5-6 muaj një vit. Dhe ai do të forcoj krahun dhe tabanin e vetë, mendoj unë. Ok, Ermal, kishe diçka të shtoje në lidhje me Sokolin, që t'ja fjalën Kreshnikut pastaj. Teza opozitës që është në këto 4 vitet e fundit është që të kthehet Republika e Turqisë në Republikë Parlamentare, një president, jo kaq e forca presidenti Erdoğan, një president simbolik. Pa tjetë më simbolik, dhe, si që është simbolik, tek ne, dhe forcën ta ketë parlamenti. A është i gatshëm me Kremi Mamullu të kthehet në presidentin para vitit 2014, si që ka qenë Abdullah Gül, Turgut Özal, ta marrë këtë rol, jo të jetë i forcë i Erdoğani. Më pyet mua Ermal. Po, për ty ishte pyetja, po shkurt vetëm. Ai, jo fare, jo, në asnjë mënyrë dhe Turqia nuk është gati. Nuk ndryshon sistem, vetëm nëse që Erdoğani e shef veten në frisk ata se një votë 350 deputet në parlament dhe për ta quar në referendum e ka mundësinë dhe a mund ta kthejnë po për Turqia i ka hyrë kësa rrugët dhe besoj që jo, por duhet ta përmirësojnë këtë sistem se e kanë një mangësi shumë të mëdha, që nuk merr vesh se nga hyjet e nga dilet, me të drejtën, ti e din edhe më mirë se ke qenë edhe diplomat dhe ke pa edhe vet atje, por dhon si një pjesëmarrës në politikën turke, në akademinë turke, apo në biznesin apo median turke, ja kam arritur të kuptoj të gjëra. Duhet të përmirësuar sistemi, por normalisht e asë Kremi, asë Mansuri, po kushdo që ti jetë kandidati Erdoganit, nuk dhe të besoj, dhe ishte një fiasko shumë e bukur për të josh elektoratin e vetë, se normalisht të shia e që kalëm me referendum nuk dhe të tenë ma prapa. Unë jam totalisht me sistemin presidencial, por të përmirësuar dhe jënë këtë gjeni që është. Që është, okej, Kreshnik, të falenderoj shumë Sokol që isha me ne. Shumë falenderit. Ishte knajsi, urej natën e mirë të gjitha. Natën e mirë.